Faleminderit, faleminderit që keni ardhur, faleminderit gjithëve. Pa humbur kohë, kryeministër a din, o vëlla me ma sqaru një punë. Po. Çka është që kjo punë kryeministër para 3 javëve hyp tash është dryp? Çka është kjo punë? Qeveria ime dhe unë personalisht si kryeministër i Republikës së Kosovës kam potencuar dhe potencoj se Kosova është stabile. Hiqa një lë. I ka institucionet stabile. E ka, e ka qeverinë, e ka parlamentin, e ka edhe bacin Jakup, i cili është ushtrues detyre dhe po ushtrohet nga hena deri të premten. Dhe tash e tutje në hajvali po e thrasin Nakupi, ndërsa... Kurse në Drenicë po e thrasin Jakupi. Andaj, andaj, qytetarëve të Republikës së Kosovës ju premtoj, ju garantoj dhe ju siguroj se i kem numrat, e kam stilin, e kam frizuren, e kam gishtin, e kam edhe sahatin, 25, vanë ka bo. Andaj, i kemi edhe institucionet e Republikës së Kosovës, kështu që mos u bëni marak. Jo, kryeministër, na mu shqetësu, as mu bo marak, nuk e kem ndërmend, na LDK-ja kërkojmë zgjedhje të reja. Qashtu si LDK-ja, Edhe Vetëvendosje kërkon zgjedhje findak të reja. Ose përndryshe e lëshojmë sallën, dojna zgjedhje. Ka bo bre, bal bre, bal bre, bal bre, më çka bo? Dojna zgjedhje. Qysh zgjedhje? Qasi të mira. Çfarë? Të mira. Mos për s'ka të kush. Mos pas më sell atë. Ta hina unë e këqyra një naj. Ka bo zgjedhje? A majtëm zgjedhje para 3 mujve? A majtëm? Po. A i fitum zgjedhjet? I fitum. Tash apet zgjedhja? Po. Apet na i fitum zgjedhjet? Po. Çka o bon Kosovë çdo 2 javë zgjedhje? Zgjedhje. Ma shpesh Kosovë vinë zgjedhje se sa bijat. A u normal kjo? Jo, LDK-ja. Po, jo, LDK-ja për kryeministri. Kush e harrove babën? Kush bre po du me të vetë se ju jeni ma të informum? Urno. Çka u puna e saj kushtetutës kush? Urno. Për qëtë Behxhetin. Dikush po thot e ka shkel. Dikush po thot jo se ka shkel. Tjetri kush po thot jo e ka shkel. Ko kush letrat je ndolë që e ka shkel. Apo merr vesh. E ka shkel kush, a se ka shkel. E ka shkel në qofë, e ka shkel. Edhe mos fol për Behxhet, je që e ka shkel, pe ka shkel me thamër sikur ta shkel cigaren. Ai, ai që shu ka mon kryt për pjetë, kështa dhe, jo që ka mon, e ka shkel kushtetutën, për ditë që kur shkel në baski. Ja, po, që ashtu e ti, vani. Ha? A u plot që ke bra, knauf, Jo, Allah, knauf, dhe më thonë, knauf është. Pse? Jo, veç, e ka shkel. Aha, ka shkel. Kush? Që s'ka me kush? Mirë, faleminderit. Qysh boteca? Mirë, po shkon, Apo po shkon. shkon. Po, po. Qa më ke dalë dalë sënë të kush? Çka? Shka s'sheh edhe ti? Unë sonte kam ardhur dath, sepse u tuta se mos pe shkeli kushtetutën. Edhe... Edhe në rast, nëse e shkeli, thash ta shkeli pak ma but, sepse e këputën kushtetutën të shkel e sakatun. Kush pasha rëpt, nga një kënej. Nga një se dësane si dene. Nëse vazhdojnë me shkel qështu qëtë kushtetut, po të bëj be që me nene kanë mi shku anash, me ligje, me krejt qaj ko, ka me shpërthy. Për spital ka mu bo kush, t'i lojmë këto sene, po a keni nej porosi për Behgjet Pacollin një pak? Ja, o kush, o kush, të, o kush e re, pret, folni nej sen, më s'fol që me knojmë nej sen, hajt. Me këtë më bo? Që më bo? E knojmë, hajt. Me këtë më bo? Hajt, Hajde! hajt, kush. O mor Behxhete, o bjeri. naj përpeqe, do të zdia qit naj përpeqe. Jakup aga me Opel Kadete, oh, Jakup aga me Opel Kadete, oh. Hijet paska emri presidente, oh, Hijet paska emri presidente, oh. Faleminderit, faleminderit kushëri. Në vazhdim, ja japim fjalën edhe njëherë kryeministrit, hajde zoti kryeministër, së? Marketing!